Tani është momenti të shpallim finalistin e parë të edicionit të dytë të Big Brother VIP. Vjen Zarfi me emrin më të votuar nga shqiptarët dhe ne do të lidhemi me shtëpinë më të famshme në Shqipëri, aty ku po na presin yjet tanë. E gjithë studio jon është e kuqe, ashtu siç janë zemrat që rrahin sot kudo ka shqiptar për të mësuar emrin e shkruar në këtë zarf. Përballja ka qenë mes Deas dhe Luizit. Dhe publiku ka vendosur. Se konkurenti që shkon në finale si finalist i parë dhe vazhdon garën për çmimin e madh. Që shpresoj të rekuperoni se s'është dhe aq i madh sa çdo duhet të ishte. Finalisti i parë i edicionit të dytë të Big Brother VIP është çdo që do shpallet, tjetri vazhdon gara, normalisht, ëh? Ti je shpërtari kujtuar. Ai dini që kanë ndarë një mal me meme, se çfarë bëjnë njerëzit kur ka suspans. Shqiptarët klas. Ne vena dezë. Lloj lloj budalliqesh që bëni. Emocionet sonte i kanë dy veta më shumë se 6-7 milion të tjerë. Mes Dea Michel dhe Luizit, finalisti i parë që shkon në finale është Luizi! Oliva Luiz, je finalisti i parë në edicionin të dytë të Big Brother VIP. Ka me që ide jashtë, kush bëjt një kërë? Luiz, ti e finalisti i parë i edicionit të dytë të Big Brother VIP, ndërsa Dea Michel vazhdon garën bashkë me të tjerët për sfidat tjera për të përbaluar deri në datën 6 maj. Si ndjesh, Luiz? Dhe kisha do shumë, ti ishte baba gjallë, që me i tha një dole. A ka qenë në cikë finalja, a? Jam e sigur që të sheh nga ati lartë. Uri me Luis, ndërkohë që kemi emocionet të tjera të forta vetëm pas pak. Do këthejm të kju pas pak. Forta të këshia të sukses. Vyllim lidhjen me shtëpi dhe komentojmë pak në studio. Finalisti par, Luizi. Arber? Unë mendoj që është haku vetë, Arbana. Është haku vetë. Haku vetë, pa tjetër. Sepse gjatë gjithë këti spektakli, ka bërë gjithë shka për të ardhur dhe këtu, dhe mendoj që i ka taku vëndi parë si finalist sot. Absolutisht. Zhak? Ishte pritshme, besoj. Mendoj që të gjithë se pritshim që Luizi ishte finalist i parë.
Edhe mua më bëhet qefi, sigurisht për Luizin, sepse sa do që mund ta kem kritikuar edhe ti kem tërhequr vëmendjen. Vetëm se pa se sa shumë më emocionua, domethënë ai që ka gjetëruar që gjithkohës një vetësiguri në lidhje me lojën se unë do ju qes jashtë. Mendoj që Luizi është shumë emocional dhe gjithë ky agresiviteti i vet është për të mbuluar gjithë ato emocionet edhe ato pasigurit që ai ka, sepse jam e sigur që edhe ai ka pasigurit e veta dhe i mbulon ja kështu duke luajtur me katër porta ose duke bërë atë të fortin. Po suksese Luizit edhe suksese dhe të tjerve.